Kemi në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë momente. Kolegu unë Sokol Dema, I cili është së bashku me imamin e xhamisë Dinë Hoxha këtu në Tiranë, zotin Ahmed Kalaja. Kam imamin e xhamisë së Kavajës Ahmed Kalaja, I cili do të na shpjegojë zoti Kalaja, përshëndetje një herë. Shpresojmë që besimtarët janë mirë, por na shpjegoni se si ka qenë pra ato momentet para në brendësitë të xhamisë. Ne nuk është të dim shumë nga përdia njajës, po dim që personin fjalë ka depërtuar nga rruga kryesore në hyrjen e xhamis, edhe aty kanë qenë besimtarët normalisht ditë Ramazanit duke lexuar ose duke falur namaz, dhe ai ka goditur me thikë, me radhë, ka marrë me radhë, dhe pastaj ka tentuar të ikë, pra ka dalë me vrap nga xhamia, pastaj disa të tjerë e kanë izoluar dhe më thënë, dhe faleminderit Zotit dhe faleminderit policisë shtetit që personi është izoluar, është arrestuar. Më vonë morëm vesh pastaj me informacionet tona që kemi se personi është njëri me precedent psikologjik, pra ka kartelë, njëri I smur mendor. Kështu që do më thonë kemi mbetur shumë të habitur do më thonë për ngjarjes. Shqyqyr Zotit ata prezit që dhe më ka gozër janë jashtë për rezitit për jetën. Shqyqyr Zotit nuk kemi të bëjmë me precedent të problematikave të ekstremizëm a fetar, të kjo është faleminderit. Êshtë e përjashtuar kjo si mundësi edhe nga policia, që farë ju keni komunikuar? Tani unë me sa ti, dhe më tonë sepse kompetent, nuk jam kompetent për këtë fush, po me sa kemi informacion dhe tani, personin fjalë, pavarësisht e emrit ndoshta që duke si kur ti në lomë, por nuk ka të bëjë, dhe më tonë është njëj me precedent mjekësore, dhe më tonë ka një kartel në spitalë dhe kjo është e sigur të vërtetuar. E ka bërë dhe herë të tjera. Po, e lidh të gjërë Rudolf Nikollin me ndonjë nga personat të cilët ka mbetur I plagosur në këtë ngjarje, janë të gjithë të rinjtë moshave nga 35 në 23 vjeç, ne do t'i identifikojmë duke I përmendur ata. Pra, ka lidhje kjo ngjarje me ndonjë konflikt mundshëm apo është një akt personal I ndërmarrë nga ai në mënyrë të pavetdijshme? Në mënyrë pavetdijshme, do të thonë ata djemt janë stafi I xhamisë dhe nuk kanë të bëjnë fare me asgjë, po edhe ai nuk ka të bëjë me ata fare. Thjesht është çështje probleme mendore, domethënë, probleme psikike. Zoti Kalaja, gjithsesi, nga ju që ju keni mësuar, nuk e bëj dot kompetentin, po mbas të informacioneve që kemi deri tani. E kuptoj. Në momentet kur është futur në brendësitë të xhamisë, ka patur ndonjë thirrje sepse ka bërë ndonjë gest, thjesht ka goditur me një thik, si thik frutash ishte ajo, dhe ka dalë jashtë, pra nuk është se ka bërë në një thirrja apo ka lëshuar në një pastirë, absolutisht, thjesht ka goditur dhe ka ikë me vrapë. Gjithsesi një ngjarje e tillë vjen në muajin më të mirë të fesë islame, në mes të muajit të Ramazanit. Është kjo një, nuk e di, si e cilësoni ju me komentin tuaj? Një ngjarje mendoj që është me të vërtet shumë prekse, shumë e dhimbshme, dhe më tonë që të ndodhin në muajin e Ramazanit, por gjëra që ndodhin janë sepse njerëzit me tmeta mendore thjesht duhen trajtuar aty ku duhen trajtuar, nuk duhen lënë kaq lirë, domethënë le të jetë kjo, le të shërbej si një mësim që njerëzit me problematika të tilla nuk duhen lënë të lirë, po duhen të ndiqen, domethënë në mënyrë intensive, sepse nga momenti në moment mund të dalin nga situata. Pra kjo është një ngjarje që është përsëritur edhe herë tjetër, para dy vitesh ka pas precedent tjetër, edhe sot nuk është se ka bërë vetëm tek xhamia, ka bërë edhe në vende të tjera. Domethënë duhet situata të merret kontroll, po shqyr Zotit është qetësuar situata dhe Zoti Kalaja, si u arrit të izolohej ky person, sepse jemi duke parë edhe pamjet në këto momente, ka patur një grumbullim njerëzish pikërisht në zonën ku ka ndodhur, po? Po. Disa nga besimtarë që kanë qenë jashtë dhe kanë parë që personi kishte thikë në dorë, e kanë ndjekur nga pas dhe e kanë izoluar, e kanë kapur. Më pas janë thirrur forcat e policisë për të bërë veprimet e mëtejshme? Po, më njerë, janë përgjigjur më njerë, po, personë është arrestuar pun minuta, është dhe më thëmë, dhe falendore policinë e shtetit që janë gjedhur shumë shpejt. Zoti Kalaja, keni patur komunikim me strukturat e spitalit të traumës atje ku janë dërguar pesë të plagosurit, si paraqitet gjendja e tyre? Gjendja e tyre jashtë rreziku. Dhe ku I kanë kryesisht plagët? Plagët I kanë në gjymtyr, pra I kanë në duar, në këmbë, në kofsh, se kanë qenë ulur, kanë qenë duke adhuruar, domethënë. Edhe tani ata janë jashtë rrezikut për jetën, njëri me sa dim është për operacion, ka plagë më të rëndë, ndërsa të tjerët I kanë plagë më të lehta. E kuptoj. Zoti Kala, shumë faleminderit për kohën, e dim që jemi në momente intensive dhe të hetimeve për një thirrje për besimtarët ndërkohë të cilët janë frekuentues të xhamisë Dinë Hoxha, zoti Kala. Po. Po thjesht të ruhet qetësia sepse
njeriu kur është me tmeta mendore dhe Zoti nuk ja shkruan mëkatet. Kështu që ta falim këtë njeri, sepse njeriu që është me probleme mendore, domethënë është i falur. Besimtarët mund të vinë të qeta, frekuentojnë xhamin ndërkohë? Absolutisht. Po, xhamia besoj për punë minutash do të lirohet dhe do të kthehet normalitetit. Po. Mirë, faleminderit shumë. Sot i Kalaja për këtë komunikim. Sot i Kalaja, shumë faleminderit. Ndërkohë, Sokol nuk do ndahemi bashkë, sepse do ndalemi pak tek identitetet e të rinjve të cilët kanë mbetur të plagosur. Tham janë katër besimtarë musliman në momentin e faljes. Në ato momente si dhe një punonjës i një pizzerie që ndodhej aty pranë, gjendja shëndetësore e tyre është e stabilizuar, të tregojmë pak në lidhje me personat. Po, në fakt, Migena, deri në momentit që flasëm, të paktën të raportimet që na vinë edhe nga spitali i traumës këtu në Tirana, bëjnë me dije se gjithë personat të përfshirë në këtë ngjarje janë jashtë rrezikut për jetën. Pra, si që tha edhe vetë imami i xhamis, Zoti Kalaja, duket se të gjitha dëmtimet i kanë patur kryesisht në pjesët e gjymtyrve, gjë që për fat mirë mund themi se janë jashtë rrezikut për jetën. Nga ana tjetër, pavarësisht se në mënyrë zyrtare, efektivet e policisë së Tiranës, policisë të Tiranës nuk ka sjell një njoftim për sa i përket veprës penale, patjetër që janë përfshirë në hetime edhe antiterrori, por do të jetë një vendim edhe me bashkëpunim me prokurorinë për të kualifikuar gjithë veprën penale dhe nuk dihet nëse do të jetë pra një hetim për terrorizëm apo jo. Kjo pritet për të parë, pavarësisht se kemi të bëjmë sipas edhe policisë, por njëkohësisht edhe Zotit Kalaja që e përmendi pak më parë për një person i cili ka shfaqur çrregullime mendore, por njëkohësisht edhe ngjarje të tjera të cilat ka tentuar për të qelluar edhe persona të tjerë në disa ngjarje të tjera të ndodhura edhe më herët. Një detaj tjetër që i cili ka rënë në sy në fakt përgjatë këtyre minutave të tëra paniku në rrugën e Kavajës, kanë qenë një numër i konsiderueshëm i njerëzve të cilët në momentet kur ngjarja ka ndodhur kanë qelluar aty dhe në një farë forme kanë bërë të mundur edhe neutralizimin e këtij personi agresiv, i cili më njëherë më pas është marrë nga ana e policisë së Tiranës dhe është dërguar në drejtori.